IHP Swiss, Instituti për Hulumtime Psikologjike. Ne jemi të specializuar për shërimin apo riprogramimin e sfidave, si problemet me origjinë psikologjike, si frika apo fobia nga të gjitha llojet, ankthi nga provimet, nga ngushtësia, frika e errësirës, nga frika e lartësisë, e të tjerë. Modelet e sjelljes negative dhe karakteristika të tjera, varshmërinë si pirja e duhanit, ushqimi i tepërt dhe lakmia për ëmbëlsirat, ndryshimin e sjelljeve të dobëta në të mira sipas dëshirës, programimin për sukses, ndërrimin e nervozës së relaksimit, gjetjen e motivimit, neutralizimin e të kaluarës dhe planifikimin e së ardhmes, shërimin e problemeve ndërnjerëzore apo mes dy palëve, problemet e komunikimit, arritjen e peshës ideale nëpërmjet riprogramimit, depresionet e të tjerë. Për rezervime, Lulëzim Lecaj NLP Master, Mobil 079 605 12 21, telefon fiks 044 554 66 54.